Duhet të bëj diçka pa tjetër. Slishom, hesht. Sazuke, kjo nuk është e mundur. Teknika e thërritjes. Je tepër i ngadalë. Se nuk e ndjej më çakrën. Teknikat e tua nuk shërbejnë për asgjë kundër saj. Do të të bëj copash. Do filloj nga këmbët dhe më pas do të kaloj te krahët. Po çfarë ndodhi, vallë? Përshëndetje, Djema. Ka ndonjë këtu që nuk më njeh? Me quajnë Gjiraja. Askush s'mund t'ja hedh dikujt si unë. Vëmendjes time nuk i shpëton asgjë. Jam me të vërtet një force pa përmbajtshme natyrës.